Përshëndetje dhe mirë se erdhe në një tjetër video këtu në kanalin tim. Sot do të kemi një super, super mega haul. Tu është qesja, website-i quhet Rihoas. Da t'jau le edhe linkun të gjitha post. Un kam hapur vetëm pak tu që të shikoj se nga cili website ishin, sepse nuk kishin asnjë emër. Siç e shikoni, është vetëm emri i dërguesit Hermes. Thjesht që të dalloja që t'jau thoja tani në fillim se nga cili website janë. Kështu që do t'i futemi punën dhe do t'i hapim të gjitha një nga një. Produkti i parë duket nga qesja që është një fund shumë i bukur që unë kam porositur. Në pamje të parë duke sikur një copë trash, dhe pse mendoja që ishte shumë e hollë, që sesi le ta hapim dhe të shikojmë brenda. Okej, produkti i parë, fundi në fakt e kisha pritur me një material tjetër, pak më të hollë, ndoshta një material krem. Mirë po, ka ardhur kështu, material shumë më i plotë dhe duket shumë më cilësor dhe elastik. Është një fund që vishet në pranverë, në dimër ose në vjeshtë dhe jo për në verë, gjithsesi duket shumë i bukur dhe shumë cilësor, po e provoj dhe le ta komentoj së bashku. Ndjehem si një kukull e vogël. Fundi është perfekt, rri shumë shumë bukur në trup, siç e shikoni dhe është shumë komod, mund të ecësh pa problem fare, por edhe nëse rrotullohesh nuk ka mundësi që të ngrihet. Jam shumë e sigur që mund të avesh shumë lezeshëm, po me qëfar, nuk e di akoma. Do të mendoj dhe ndoshta do t'ju tregoj në ndonjë nga kombinimet që do bëj në video në radhës. Është shumë, shumë, shumë i bukur edhe rri perfekt në trup. Kështu që jam shumë e lumtur që e fillova videon me këtë produkt dhe le të shkojmë të produkti tjetër. Produkti tjetër janë një palë gjinse që janë stil cowboy. Nuk isha asë një palë gjinse, në falë nuk kam asë një palë pantalona gjinse. Ose stil cowboy që vinë dhe i të gjurit të ngushta dhe pasaj të gjëra. Dhe okej, okay, më pëlqen se cowboy këtyre vjen jo super ngusht dhe i të gjurit dhe pasaj afajn mal shumë të gjëra direkt, por vinë më cool edhe belin e kanë goxha të lartë. Nuk pas ka gjinës asë para, asë gjej pas para, jo para pas ka, kështu që mbrapa nuk ka, dhe saj që të duket më mirë edhe pjesa viteve. Le ta provojmë dhe ta shikojmë se si merr në trup, pa çka se këtu te beli duket fantastik masa. Ta shohim. Okej, okay, këto janë pantallonat. Duken shumë, shumë, shumë të bukura, shumë stil. Më duhet vetëm t'i shkurtoj pak, sepse unë jam e shkurtër, nuk është problem pantallonave. Shumë të mira dhe rrin në bel perfekte. Nuk rrin fare të mdhaja dhe tregojnë vithet shumë, shumë bukur. Jam shumë e lumtur e fillojmë. Me një super 10, big thumbs up, më pëlqen shumë dhe ja rekomandoj shumë që t'i blini sepse janë edhe super, super të rehatshme. Super. Jam shumë e lumtur që më në fund i bleva një jeans, një pa jeans të tilla dhe më duket vetja shumë e gjatë dhe shumë në stil e veshur. Si mendoni ju? Produkti tjetër më duket se është një këmish, po. Duket se është një këmish saten. Saten. Sa ti që e kjo, po. E bardë dhe shpresoj që ti e tashtu si që kam besh, besh, besh. Okej, okay, duket super, më pëlqen kjo pjesa që vjen të beli me qepje dhe pak më e ngush, më pëlqen kopsa dhe kam përshtypjen që do ta kombinoj shumë mirë si me gjinse, si me ndonjë fund. Që po përpiqem ta vesh ndërsa me një palë gjinse ose me një fund, edhe le ta komentojmë kur ta kem veshur. Pamja e parë duket fantastike. Kjo do kthehet në këmishën time të preferuar, mendoj. Shumë e bukur, edhe unë e provova me jeansa, tani se i kisha më gati dhe më gjanë shumë lëse që më shikoni. Dhe besoj që edhe me fund më pëlqen shumë kjo pjesa e mëngve që është ka që ngusht këtu dhe vjen këshu e këshuar, duke është ta mamë si e veshur shtrejnët dhe me stil. Më pëlqen shumë dhe ndihem shumë, shumë komod. Besoj që do ta vesh shpesh si bluz edhe për në punë, por edhe për të dalë me një pat pantallona. Unë kam shumë me xhinse të thjeshta, me një pat pantallona ose ndonjë fund special, besoj që do krijoni po ashtu një veshje super speciale. Më pëlqen. Si ju duket ju? Produkti tjetër është kjo këmisha me pika pika apo fustan.
qen kafustani, a futa kod. Mendova që ishte këmish, wow, dhe bukur. Okej. Okej, kam përgjithin e dur. Duket shumë bukur dhe shumë moderne dhe pas ka kopsa deri në fund. Shikoni komplet, nuk e di, shikoni. Komplet pjesa aty para është me kopsa. O, sa fantastike, shumë e bukur. Okej, nuk po prej zot, le ta provojmë. Ok, me këtë fustan më duket sikur jam kthyer në kohën e rinisë të mamas time, që i vishnin këto fustane në shkolla. Dhe vesha edhe këto këpucët që të përkonte perfekt dhe jam shumë e sigurt që mami do ishte shumë krenar për veshin time tani. Mati po e marr në telefon dhe po ja them dhe të shikojmë çfarë do më thotë. Produkti tjetër është tani një vërtet një këmish, nuk e mbaj mend se si dukej në foto, por që shpresoj të kem zgjedhur mirë. Paketimi i Rihoas është thjesht fantastik, shikoni komplet me paketime, me etiketa. Wow, okej, shikoni. Janë fiksuar shumë të bardha dhe kjo tani është një këmish tamam kremi dhe me këtë jakën kështu fantastike pari që është super në mod për momentin, ju e dini më mirë dhe qenka dhe e bërë me dorë. Kështu që më pëlqen shumë, duket si diçka më autentike. Okej, duket shumë e bukur. Le ta provojmë dhe ta shikojmë, por shpresoj nuk ka asnjë vend për të gabuar. Mendoj që është një këmish e thjeshtë që mund ta vesh kudo dhe kurdo. Dhe kjo është po ashtu një këmish shumë e lezetshme, pak sportive, por njëkohësisht edhe klasike. Më pëlqen shumë që është kaq e derdhur. Dhe un patjetër ose do ta lidh këtu para që të duket pak më cool, ndoshta për në verë me një fund, nuk e di, diçka të tillë, ose besoj që do ta fut në pantallona që do duket ndonjëherë pak më serioze, më fashion, më in, le të themi. Dhe ja, shikoni sa bukur që duket e adhuroj këtë pjesën këtu të jakës, duket shumë bukur dhe shumë e lezetshme, shumë in, dhe thoja. Plus që si që adini, gjithë jakat janë super stil, sidomos do jenë akoma në këtë verë, besoj, sepse edhe verën e kaluar, por më shumë në vjeshtë filluan që të ktheshin prapë në mod. Kështu që besoj që do jenë shumë ill. Nuk e di, kam edhe disa funde me pala, që ndoshta mund të shkoj. Nuk i gjetë tani. Oh, ja. Ndoshta me një fund të tillë. Okej, shumë e bukur, më pëlqen, I love it, I bought it. Produkti tjetër është ky fustani me këtë copën që më duket shumë i tepruar, më duket kjo pjesa këtu lart dhe me këto kopsa si ato konteshat e atërshme, por jo, ishte, domethënë ishte i gjatë. Dukej si tip jeansi në foto, kështu që më gënjell syri nga materiali dhe nuk e di a do të diçka për mua, se mendoj që është pak i tepruar. Këto kopcat më pëlqejnë, janë pak, si të thuash, autentike dhe pak kështu si antike do të thosha, si antike. Kështu që po e provoj, më mirë mos ta komentoj, ta shikojmë në trup, që edhe mos të gaboj nëse them tani që është mirë, po edhe mos të gaboj nëse them që është keq dhe mund të jetë perfekt. Le ta provojmë. Okej, unë pata frikë se do ishte akoma më keq, por nuk është aq keq. Më ri vetëm pak i madh, sepse është masa small dhe jo extra small, por përkundrej është një fustan shumë i lezetshëm dhe shumë fashion, do të thënë. Pas kam dhe një çantë fiks në ngjyrë dhe mund t'i kombinoj së bashku. Këpucët i njërojni, thjesht i kam veshur se më mbërdin këmbët. Okej, shumë i bukur është fustani dhe nëse nuk e gjej veten, pasi ta vesh një herë, jam shumë e sigurt që Rezi do ishte shumë e lumtur ose e Olti, sepse mund t'ju bëj dhe atyre. Okej, gjithsesi, shumë i lezetshëm si fustan, diçka ndryshe, pse jo mos të dalim nga zona e komfortit dhe të provojmë për të zbuluar edhe për të ndenjur të stili joni preferuar. Produkti fundit janë një palë gjinse, paketimi është thjesht fantastik. Deri tani jam shumë e kënaqur nga të gjitha produktet, pothuajse, domethënë vetëm fustani kuq që nuk kishte shumë stilin, gjithsesi jam shumë e kënaqur edhe me atë. Jam shumë falënderuese faqes Rihoas që bërëm këtë bashkëpunim. Shpresoj që të kemi edhe bashkëpunime të tjera dhe shpresoj që edhe juve
ta keni pëlqyer si faqe, po shikoj edhe xhinset dhe pastaj le ta komentojmë në fund pasi të kemi provuar produktin në fund fare që është mirë apo jo. E, xhinset janë të thjeshta, doja një palë xhinset të thjeshta që ti vishja përpërdita, pra, xhinset përpërdita sepse nuk kisha dhe shpresoj që të më bëjnë. Duket këtu tek pjesa e belit shumë elastike dhe masa është small, që shpresoj mos të më rinë të më dhe, e ti provojmë dhe ti shikojmë në trup. Dhe pantalonat e fundit, rinë përsa i përket gjatësi super, edhe pse jam e shkurtër, janë perfekt, deri te pjesa e nalçkës, ashtu i doja dhe unë. Ka vetëm një problem shumë të vogël, për që nuk e kanë xhinse dhe kam unë. Ja, më rinë pak të mdhaja këtu, sepse pjesa e viteve, dhe nuk ishte masë ekstra small, por që mund të angushtoj shumë pak këtu. Edhe ja, është perfekt, janë super të rrahashme, shumë elastike, kështu që më pëlqen shumë. Do shta mund t'i vesh edhe me një këmish, si për... Po vesh këtë këmishën e bardhë, nuk është e kurosër, po thjesht sa për një ide. Dhe do duke është besoj shumë stil. Janë shumë të bukra, më pëlqen, janë shumë të rehatshme, tani përsa i përket këti defektit super të vogël, nuk janë xhinset, jam unë që nëse do të i merja ekstra small, nuk do më hynin pasaj të gbitet, kështu që duhet të jetoj me iden që duhet të ngushtoj nga pak fare, po shumë pak, minimal. Dhe pjesa tjetër pasaj është super bukur, kështu që jam shumë e lumtur që po e mbyll me këtë produkt. Dhe jam shumë e lumtur që do kem produkte vërtet shumë të mira në garderob, që dhe do t'i vesh në përditshmëri. Kështu që ja u sugjeroj pa fund për sa i përket pjesës së blerjeve në Rihoas. Okej, nuk kam çfarë të them më shumë. Ju i pat vetë produktet, materialet janë shumë të bukura. Produktet janë të bukura dhe materialet janë shumë të mira. Gjëja që nuk më pëlqen unë ja u tregoj siç po ja u tregova këtë defektin këtu, kështu që nuk kam absolutisht asnjë lloj gjëje për të kritikuar Rihoas. Dhe lajmi shumë i mirë, me kodin KAPRI përfitoni 20% zbritje në këtë website. Të gjitha produktet do t'i keni të mund t'i gjeni në boxin në kutim poshtë të përshkrimit, do t'ja u le të gjitha të specifikuara dhe për çdo produkt që do merrni, nëse vendosni kodin KAPRI do keni 20% zbritje. Ju falenderoj shumë që ndoqët këtë video edhe shihemi në video të tjera. Ciao!